Përshëndes dhe mirë se vini. Ky është edicioni i lajmeve i orës 11. Do të shohim tani zhvillimet kryesore të ditës. Punimet në kuvendin e Shqipërisë u shoqëruan me tension dhe kaos edhe gjatë seancës së djeshme. Deputetët e përjashtuar të Partisë Demokratike nuk u lejuan të hynin në sallë, por kanë protestuar në obor, ndërkohë që godina ishte e rrethuar edhe me gardë hekuri. Përplasjet e ashpra të opozitës me policinë kanë ndodhur kur në kuvend kanë mbritur edhe qytetarët dhe politikanët, që më herët kishin protestuar përpara bashkisë. Tensionet dhe përplasjet e forta shoqëruan këtë tente parlamentare. Ndryshe nga herët e tjera, shkallët e godinës së parlamentit ishin rrethuar me gard metalik dhe një numër të madh forcash të gardës së Republikës, me qëllim parandalimin e çdo përshkallëzimi të protestës së opozitës drejt kuvendit. Opozitarët zbatuan të njëjtin skenar duke u përpjekur të hynin në kuvend, por pa rezultat. Ky parlament sot është shndruar në burg i sigurisë lartë. Dhe çfarë? Parlamenti i një vendi që dje tha që do të filloj firmosjen e kapitujve për hapje negociatave. Një banderol ku shkruaj Edi Rama Mafia u vendos në gardin metalik e më pas ju vu zjarri. Mes përplasjeve deputetet jo të përjashtuar mundën të hynin në sallë. Tensioni u transferua edhe atje. Për mos të respektuar zgjedhësit dhe votën e tyre. Demokratia Elda Hoti nga një shishe vogël hodhi mbi karriget e kuvendit një lëndë të lëngshme, që sipas kryetares së kuvendit Elisa Spiropali ishte benzinë. Parlament me benzinë në çantë është vepër penale, dilni jashtë. Spiropali, më pas ministri i Brendshëm, thanë se deputeti Hoti do të kallëzohet penalisht. Bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme, të gjitha provat do të fiksohen dhe do të bëjmë një kallëzim penal drejtuar prokurorisë. Mes tensioneve kryetaria e kuvendit përjashtoi nga seanca Ilda Hotin dhe Petri Dodën, vendim që nuk ndikoi në misionin e opozitës për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës. Zonja Bokshi, to duan luftë civile. Nuk janë për demokraci. Bokshi largoni nga aty. Në këtë kushte, kryeparlamentarja Spiropali ndërpreu seancën për 10 minuta pushim dhe deputetët opozitar u bashkuan kolegëve të tyre që vijonin protesta në obor. Hoti sqaroi se lënda që kishte hedhur në sallë nuk ishte benzinë. Ajo çfarë hodhën parlament nuk ishte asgjë që mund t'ju rrezikoj jetën deputetëve. Letri e qet Elisa bashkë me shokët dhe shoqet e partisë së saj. Ajo ishte një aromatizues, leta verifikojnë prokuroria ashtu si e tha. Tensioni u rrit skajshëm kur pranë parlamentit bëritën protestuesit që ishin tek Bashkia Tiranë. Atyre u bashkuan edhe deputetët demokratë. Deputetët e Partisë Demokratike u ndaluan nga forcat e ndërhyrjes shpejt kur ju drejtuan kuvendit. Ky moment shëndoi përplasjen më të fortë që zgjati për minuta të tëra. Opozita akuzoi se policia i kishte drejtuar armën deputetit Luan Baçi. I kanë drejtuar armën deputetëve të kuvendit të Shqipërisë, i kanë qulluar ato në vendin e punës. Nuk kanë ndodhur kurrë në 34 vite që në ambientet e brendshme të kuvendit të hynë forcat speciale të kuvendit Shqipërisë për të dhunuar, më fal, të policisë shtetit për të dhunuar deputet të kuvendit Shqipërisë. Rreth orës 13 protesta përfundoi, por jo aksioni i demokratëve, të cilët lajmëruan kallëzim penal për kryetaren e kuvendit, ministrin e brendshëm dhe drejtorin e policisë. Vetëm diktaturat, vetëm juntat pusin në parlament polici dhe forca të armatosura. Aksioni opozitar pritet që javën e ardhshme të transferohet në Strasburg para Parlamentit Evropian. Ndërkohë, lidhur me zhvillimet e djeshme, me siguri majoranca do të ndërmarr hapat e zakonshëm për të ndëshkuar ata që i quajnë përgjegjës për situatën e krijuar. Ergys Gjençaj do të na informoj tani. Ergys, përshëndetje. Ina, përshëndetje. Ka lëvizje për masa ndëshkuese ndaj ndonjë deputeti lidhur me ngjarjet që kanë ndodhur ditën e djeshme në parlament?
Ina përshëndetje, mësohet se zyrtarisht Partia Socialiste ka bërë kërkesën e cila pritet të depozitohet pak më vonë zyrtarisht pranë sekretariatit të etikës për marrjen e masave ndeshkimore për dy deputetë të Partisë Demokratike, Elda Hotin dhe Petrit Dodën, për ta dy deputetë të cilët si pas vlerësimit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kanë të ikaluar masat dhe kanë pamundësuar zhvillimin normal të punimeve në seancën e djeshme plenare. Kujtoj momentin përsa i përket zonjës Hoti, kur ajo hodhi një lëndë të lëngshme në kuvëndin, në salën e kuvëndit të Shqipëri, salën e seancave plenare, lëndë cila si pas zonjës Spiropali ishte benzin. Gjithsesi, për kësaj përket këti momenti pas seancës plenare, pas përfundimit të seancës, në ambientet e kuvëndit të Shqipërisë, mbritën ekspertet shkencor të policisë shtetit për të marrë monstrat e nevojshme dhe bazuar në kërkimet, vlerësimet e tyre shkencore, do të dalë dhe rezultati se çfarë përmbante kjo lëndë e lëngshme. Ndërsa në përsaj përket zonjës Hoti dhe Petri Dodës, i cili dhe ai ishte aktiv në kaosin tensionet e krijuara brenda seancës seancave plenare gjatë zhvillimit të seancës plenare ditën e djeshme, kujtoj se zonja Spiropali gjatë punimeve të seancës i deklaroi se ishin përjashtuar, i përjashtoi nga seanca parlamentare. Kësaj bazuar dhe gjithë të punën pamjen dhe vëzhgimin e pamjes filmike, Partia Socialiste, një grup deputetësh të Partisë Socialiste kanë firmosur kërkesën për marrjen e masave ndeshkimore për këta dy deputetë të Partisë Demokratike, pra Elda Hoti dhe Petri Doda. Ndërkaq, në një zhvillim tjetër, Komisioni Rregullator në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve mbledhet për miratimin e rregullave për regjistrimin e zgjedhësve nga jashtë vendit dhe përgatitjen e listës së zgjedhësve. Çfarë mund të themi më shumë lidhur me këtë? Ina, Komisioni Rregullator vijon mbledhjen ende në këto momente që komunikojmë për sa i përket gjithë modaliteteve diskutimit të modaliteteve për regjistrimin e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit për të bërë pjesë e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Kujtojmë se kryekomisioneri Ilirian Cilibashi ka shpërndar dhe ka vënë në dieni partitë politike për sa i përket një projekt vendimi të caktuar i cili rregullon, synon të rregulloj pjesëmarrjen e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, njërë ndryshe si diaspora, për pjesëmarrjen në zgjedhjet parlamentare të pranverës së ardhshme. Mund të citoj vetëm 2-3 elementë kryesor. Sipas projekt vendimit, të gjithë shqiptarët që do duan të votojnë, pra të shprehin vullnetin e tyre përmes votës në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, duhet të regjistrohen në pajisjen elektronike të regjistrimit, platformën elektronike të regjistrimit. Platforma e cila do të hapet 120 ditë para datës së zgjedhjeve do të mbyllet rreth 60 ditë para datës së zgjedhjeve. Gjithsesi, këto janë modalitetet që po diskutojnë në Komisionin Rregullator, por nuk mund të kemi afate përfundimtare, pra këto dy afate të 120 ditë, 60 ditë para datës së zgjedhjeve, pasi jemi në pritje të shpalljes së dekretit presidencial për caktimin e datës konkrete të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Me vendosjen e datës së zgjedhjeve, pra përmes dekretit të kreut të shtetit, atëherë më pas do të vijnë në lëvizje konkrete të gjitha diskutimet, modalitetet, afatet për sa i përket regjistrimit të shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit për të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. E qartë, faleminderit Ergys për detajet e përcjella drejt për së drejti. Faleminderit ju. Ndërkohë i rikthehemi situatës së djeshme në kuvend, pas së cilës një tjetër betejë është zhvilluar në distancë me video të opozitës nga njëra anë dhe policisë nga ana tjetër, ku deputetët e Partisë Demokratike Luan Bançi dhe Bledion Albati akuzuan FNSH-n për kërcënime me armë, e ndërsa policia tha se bëhet fjalë për gënjeshtra. Ishte ky moment kur një punonjës i policisë lëviz dorën drejt brezit, që deputeti Luan Baçi, më pas PD, të pretendonin se efektivi i FNSH u tregoi armën. Pas këtij çasti pasoi një përballje deklaratash të shoqëruara me video mes demokratëve dhe policisë së shtetit. Demokratët akuzuan se policia e shtetit kishte hyrë në kuvendin e Shqipërisë dhe i kishte drejtuar armën opozitës. Ishin shumë atë si shavja të mbuna, me mua u vërplas. Me mua u vërplas me skafandër që kishte përpara. Ju e pat armën? Po e pash. Po e pash, më këtu e kisha. Detaj, e zbuloj këtu e tha, po. Në ambientet e brëndshme të kuvendit, forcat speciale të policisë shtetit kërcënojnë me armë
deputetët e opozitës brënda ambienteve të tyre të punës. Nga ana tjetër, policia e shtetit në një reagim të saj deklaroi se punojësit e policisë kanë qenë të paarmatosur dhe se me vete kanë pasur vetëm shkopi gome dhe mjete mbrojtëse. Ata publikuan videon e një punojësi të policisë, i cili nuk arrijet të identifikohet nëse është i njëjti me atë të ngjarjes, por pretendohet se ai kishte në brez spray lotësjellës. Por përballja në distancë mes policisë së shtetit dhe PD-s nuk përfundoi me kaq. PD në një deklaratë për mediat thot se video e policisë vërteton mashtrimin e kësaj strukture. Demokratët demonstruan të njëjtën video si të policisë, ku sipas tyre tregohet se bombula gazit është në pozicionin e brinjës ndërsa pistoleta poshtë saj. Prania e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në oborrin e kuvendit ka shkaktuar mjaft reagime pasi ligji parashikon që e vetmja strukturë që operon aty është Garda e Republikës. Deputet të Partisë Demokratike u përplasën ashpër me FNSH-n që kishte hyrë brenda perimetrit të kuvendit, duke detyruar Gardën të ndërhynte. Ligji flet qartë. Asnjë autoritet veç Gardës së Republikës nuk mund të operojë brenda territorit të Parlamentit shqiptar, por në seancën e kësaj të enjteje forcat e ndërhyrjes së shpejtë hyn brenda territorit të kuvendit. Teksa opozitarët e ardhur nga protestat tek Bashkia e Tiranës po tentonin të hynin brenda parlamentit, forcat të policisë dhe gardës së Republikës i penguan ata tek dera jashtme dhe morën situatën nën kontroll. Por nga një tjetër hyrje, oborrit të kuvendit u pan të tjera forca të FNSH, të cilat u vendosën si gardh pas shpinës së deputetëve brenda perimetrit të Parlamentit të Shqipërisë. Me të parë që pas tyre ishte vendosur FNSH, deputetët e PD-s u përplasën fort me ta, duke kërkuar largimin e tyre. Kjo përplasje pasoi pak çaste më pas me ndërhyrjen e punojësve të Gardës së Republikës. Drejtuesit e këtij të fundit u kërkonin forcave të ndërhyrjes së shpejtë të dilin nga perimetri i tyre. Situata e krijuar ishte kaotike. Një pjesë e gardës ndërhyn për të shmangur përplasjet e vazhdueshme, ndërsa një pjesë tjetër duke tentuar të largonin FNSH nga kuvendi. Është e pa precedent në një demokraci që të ndërhyjnë forca speciale të policisë së Renea dhe forca të tjera speciale ndaj deputetëve. Nuk ka shkelje e hapur e ligjit e kushtetutës. Pse? Për të mbrojtur narkosin, për të mbrojtur paratë e vjedhura, për të mbrojtur një regjim që përshkatron Shqipërinë. Nuk ka ndodhur kurrë në 34 vite që në ambientet e brendshme të kuvendit të hyjnë forcat speciale të policisë shtetit për të dhunuar deputet të kuvendit të Shqipërisë. Kjo është fytyra e vërtet e një kriminali që është në kryet ministrisë brendshme, një ushtari të bandave Durrësit e një kryeministri që emëron nga ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë. Kë urdhrojnë bandat e Durrësit dhe gjithë Shqipërisë dhe mendojnë se do të trembin me forca speciale deputetët e kuvendit të Shqipërisë. Ta harrojnë. Pikpyetja që lindi pas këtij momenti ishte se kush i urdhëroi punojësit e FNSH të hynin në oborrin e kuvendit të Shqipërisë. Pritet që autoritetet të përfshihen në hetim për të zbardhur këtë incident. Burime për News 24 theksuan se për drejtuesit e gardës ishte surprizë futja e forcave policore në oborrin e kuvendit dhe se ata nuk ishin kërkuar ndim, duke pretenduar se mund ta menaxhonin vetë situatën. Lidhur me këtë situatë të ndodhur ditën e djeshme në parlament, ka një reagim, është pyetur po ashtu ministri i Brendshëm Ervin Hoxha nga Shkodra, ndjekim tani. Keqardhje për deputetët e opozitës, të cilët ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë dhe punojnësve të gardës që ishin atje për të kryer detyrën, e drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e punojnësve të policisë, kurse e drejta e dhunës, e djegjes, shkatrimit, goditjes së punojnësve të policisë nuk do të tolerohet. Ka patur një tentativë për nxjerrjen e armës nga efektivi siç pretendohet? Në deklaratën e policisë shtetit të dhënë ndje rreth mesditës është shprehur qartë se nuk ka pasur asnjë tentativë të nxjerrjes së armës nga ana e punonjësve të policisë. Dua të ritheksoj edhe një herë, në ligjin për tubimet është përcaktuar shprehimisht
rastet e përdorimit të armëve të zjarrit. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri. Faleminderit. Është normale, zoti Moxha, që policia... Po, është normale që deputetët përballen me policinë e shtetit, policia të jetë prezent? Edhe të ketë prekje fizike ndaj atyre që kanë imunitet, të themi, qoftë fizik, qoftë edhe... Sulmi i deputetëve ndaj policisë dhe gardës së Republikës në prag të marrjes së ditës së negociatave dhe antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është i pranueshëm sepse forcat e policisë dhe garda e Republikës është atje për të mbrojtur institucionet kushtetuese. Ka patur prezencë të forcave të FNSH-s në kuvend ashtu siç akuzon opozita. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë të planizuar me shërbim për mbrojtjen e institucioneve, kanë qenë atje për të bërë detyrën dhe mbrojtjen e institucioneve. E ritheksoj edhe një herë, ndjej shumë keqardhje që forma dhe mënyra e intimidimit dhe imponimit të kësaj majorance me mjete shkatruse djegse nuk është forma e duhur dhe bie ndesh me parimet e demokracisë. Cila do jetë përgjigjja e policisë ndaj mosbindjes civile që tashmë ka paralajmëruar dhe në fakt po e zbaton opozita në aksionin e saj opozitar? Mosbindja civile është një term i cili po keq përdoret. Punonjësit e policisë janë atje për të ruajtur rendin dhe qetësinë publike konform ligjeve në zbatim. Asnjë kapërcim tjetër nuk do të lejohet në kuadër të mbrojtjes së institucioneve dhe kushtetutës. Faleminderit. Ka qenë ministri Hoxha nga Shkodra, teksa i është përgjigjur pyetjeve dhe interesit gazetarëve lidhur me situatën e ndodhur ditën e djeshme në parlament. Ndërkohë, opozita me sa duket nuk do të lejojë asnjë seancë normale në Kuvendin e Shqipërisë. Javën e ardhshme që parlamenti nuk mblidhet në seancën plenare, opozita është vendosur aksionin e saj në Strasburg. Dhe po më pas se çfarë do të ndodhë. Lidhem tani me kolegun Osman Stafa për më shumë informacione mbi zhvillimet e ardhshme me protagonistë opozitën. Osman, përshëndetje. Dihet që sigurisht lajmëruar edhe nga opozita, deputetët e Partisë Demokratike do të zhvendosen në Strasburg. Si do të vijojë atje kjo protest me takime, na thuaj diçka lidhur me një protest të padëgjuar më parë për irës vërtetës? Në fakt, është një protest e cila në Shqipëri nuk është parë ndonjëherë pra të organizuar nga një parti politike shqiptare në institucionet ndërkombëtare. Dhe konkretisht, javën e ardhshme në datën 22 tetor, deputetët e Partisë Demokratike, shumica e tyre, do të udhtojnë drejt Strasburgut, aty ku në datën 23 do të mbajë një protestë përpara Parlamentit Evropian, teksa atë ditë në Strasburg do të zhvillohet seanca plenare e eurodeputetëve Evropian në vazhdimin e agjendës së tyre, por deputetët e Partisë Demokratike atë ditë pritet të ndahen në dy grupe, njëri grup prej 5 apo 6 persona do të hynë brenda Parlamentit Evropian për zhvilluar takime njoftuese ndaj eurodeputetëve për të njoftuar ata sa i takon situatës në Shqipëri dhe shkeljeve ligjore kushtetuese që ka bërë qeveria kryeministrit Rama. Kujtojmë që burgosja e deputetit Ervin Saljani është një nga çështjet e cila pritet të diskutohet, gjithashtu mosvotimi i Partisë Socialiste një vendimi gjykatës kushtetuese tuese lidhja e krimit dhe korrupsionit, pra qeverisë Rama me krimin dhe korrupsionin, pra janë këto disa nga çështjet që sipas zbulimeve tona pritet të jenë çështje diskutimi në Parlamentin Evropian të deputetëve të Partisë Demokratike. Ndërkohë përveç këtij grupi që un thash që do të jetë brenda Parlamentit Evropian, pritet që pjesa tjetër e deputetëve nuk e kemi të qartë ende nëse do të ketë apo jo mbështetës të tyre që mund të vinë pra në mbështetjet e deputetëve, pra mbështetës së Partisë Demokratike do të vinë apo jo. Por
përpritet që deputetët të shpalosin pankartat të tyre përpara Parlamentit Evropian, po ashtu edhe të protestojnë për një kohë të caktuar, duke kërkuar që të marrin vëmendjen e ndërkombëtarëve për situatën në Shqipëri, situatën që ata e cilësojnë ngjizjen e një regjimi diktatorial të kryeministrit Edi Rama në Shqipëri, dhe për këtë arsye të kërkojnë që të marrin vëmendjen e eurodeputetëve në mënyrë të tillë që të munden ta bëjnë disa çështje, të bëjnë të ndërkombëtarizojnë dhe të kenë vëmendjen e Bashkimit Evropian. Mirë, Osman, faleminderit për detajet e përcjella. Faleminderit juve. Vëmë edicionin e lajmeve nga Elbasani, kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu akuzoi se krimi po dominon vendimet e politikës. Ai tha se në këtë situatë, që ndodhet vendi, duhet funksionojë një drejtësi e pavarur nga politika. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu nga Elbasani deklaroi se vendi nuk është më një republik parlamentare, po është kthyer në një republik kryeministrore, ku Shqipëria është vënë në këmbim të interesave të pushtetit. Në takimin me strukturat republikane, Mediu tha se për fat të keq, grupet e forta të trafikut të drogës po dominojnë edhe politikën dhe vendimet që merren. Ata zgjedhin, ata vendosin. Dhe për fatin e keq, kjo është një marrëdhënie e cila është e dukshme e pranushme nga qeverisia e sotme. Por, akoma dhe mtej, për shkak të interesave të pushtetit, nuk ka më as liria, as drejta dhe as ligje. Dhe përdoren këto grupe kriminale në bashkëpunim edhe me pushtetin për të manipuluar zgjedhjet, për të intimiduar votuesit, për të bler votat, për të thënë shqiptarëve që vota juaj zblen. Po kur themi që vota zblen, do të thotë që jeta jonë zblen. Jeta fëmijëve tanë zblen. Sakrifica e prindërve ta nuk blen. Mediu tha se në situatën që ndodhet vendi, është e domosdoshme që drejtësia të funksionojë. Rritja e vazhdueshme e pagës minimale në sektorin publik në Shqipëri po zgjeron hendekun midis pagave dhe produktivitetit, sipas një raporti të Bankës Botërore. Rritjet e pagave të kryebashkiankëve, deputetëve dhe administratës vendore, sipas raportit, kanë kontribuar në këtë fenomen, ndërsa pagat janë rritur, produktiviteti nuk ka ndjekur të njëjtin ritëm. Rritja e vazhdueshme e pagës minimale, sidomos në sektorin publik për disa kategori specifike, ka zgjeruar ndjeshëm ndekun midis pagave dhe produktivitetit. Një raport i fundit i Bankës Botërore ngresh shqetësime në sektorit e pagash janë të qëndrueshme. Sipas studimit, në rajonin e Ballkanit Perëndimor, rritja e pagave nuk ka reflektuar rritjen e produktivitetit dhe rritjet e fundit kanë zgjeruar ndekun mes pagave dhe produktivitetit. Ky ndek është veçanërisht i theksuar në Shqipëri, vend i cili kryeson në rajonin e Ballkanit Perëndimor, i ndjekur nga Maqedonia e Veriut. Kjo nënkupton që ndërsa punonjësit po marrin paga më të larta, produktiviteti për njësi pune nuk ka ndjekur të njëjtin ritëm. Faktorët kryesor që kontribuojnë në këtë prirje përfshin rritjet automatike të pagës minimale në disa vende, rritjet e ndjeshme të pagave në sektorin publik dhe një mungesë rekord të punonjësve. Në Shqipëri, rritjet më të fundit të pagave në sektorin publik kanë përfshirë jo vetëm stafin arsimor, por edhe punonjësit e shërbimit psikosocial dhe ato të institucioneve të ndryshme arsimore, përfshirë mësuesit dhe edukatorët. Këto rritje janë zbatuar gjithashtu në sektor të tjerë si forcat e armatosura, zjarfiksit dhe punonjësit e burgjeve. Një vendim i kaluar qeverisë parashikonte se rritja e pagave do të përfshinte kryebashkiakët, nënkryetarët, drejtorët dhe pjesën tjetër të administratës vendore me një rritje që llogaritet deri në 40%. Lidhur me situatën e ndodhur ditën e djeshme në Parlament, ka një komunikat minutave të fundit nga Drejtoria e Policisë teksa theksohet. Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë, në lidhje me tubimin e zhvilluar ditën e djeshme, në vim të veprimeve hetimore të kryera, ka referuar materialet në Prokurorinë e Posaçme kundër korrupsioni dhe krimit organizuar në gjendje të lirë për shtetasit. EH, 32 vjeçë për veprën penale, kanosje dhe shkelje rregullave mbi lëndët helmues. Shtetasit me inicialet FN, 53 vjeç, BN, 38 vjeç, GB, 39 vjeç, DS, 55 vjeç, LB, 61 vjeç dhe SK, 43 vjeç për veprën penale. Kundërshtimi i punonjësit të policisë së rendit publik. Ditën e djeshme në ambientet e sallës së seancave plenare të Kuvendit të Shqipërisë, shtetasja me inicialet e H ka hedhur në drejtim të deputetëve një lëndë të lëngshme të pa identifikuar, ndërsa në hyrjet godinës së Kuvendit të Shqipërisë, shtetasit me inicialet FN, BN, GB, DS,
LB dhe SK kanë kundërshtuar me dhunë punonjësit e policisë të plënzuar në shërbim. Materialet i kanë kaluar prokurorisë. Ky është informacioni dhe komunikata më e fundit e drejtorisë së policisë së Tiranës lidhur me atë çfarë ndodhi ditën e djeshme referuar deputetëve të Partisë Demokratike. Bëjmë tani një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak. Rikthehemi bashkë, lidhur me procedimet penale ndaj deputetëve të Partisë Demokratike, do të mund të marrim të tjera detaje dhe informacione nga kolegu Igli Çelmeta. Igli, përshëndetje. Presim pak qaste, sa të nëtojmë të rilidhemi edhe njëherë me kolegu Igli Çelmeta, sigurisht për të marrë të tjera detaje lidhur me komunikatën e ledzuar nga unë pak minuta më parë nga Drejtoria e Policisë Tiranës në adres të deputetëve të Partisë Demokratike, lidhur me gjithë situatën e krijuar ditën e djeshme në Parlamentin Shqiptar. Kujtojmë edhe njëherë, Drejtoria Vendore e Policisë Tiranës, në lidhje me tubimin e zhvilluar ditën e djeshme në vijim të veprimeve timore të kryera, ka referuar materialet në prokurorinë e posaçme kundër korrupsioni dhe krimit organizuar në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet EH dhe të tjerë deputet të kësaj forcë politike. Kam Igli Çelmetën në lidhje të drejtë për drejtë. Igli, përshëndetje, çfarë mund të thuhet më shumë lidhur me këtë komunikat të policisë së shtetit sa i takon procedimeve penale? Përshëndetje Ina, ditën e sotme Drejtoria Vendore e Policisë së Tiranës lidhur me incidentet e djeshme ndodhur në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë në ambientet e jashtme të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë ku pati përplasje midis punojësve të gardës së Republikës, punojësve të policisë së shtetit dhe deputetëve të opozitës. Policia e Tiranës ka dalë në njoftim zyrtar ku deklaron që lidhur me tubimin e djeshëm në vijim të veprimeve hetimore të kryera ka referuar materialet në prokurorinë e posaçme në SPAK. Prap në, për të përceduar në gjendje të lirë deputetën Elda Hoti, 32 vjeçe, e cila akuzohet nga policia e Tiranës për veprën penale të kanosjes dhe shkeljen e rregullave mbi lëndët helmuese. Gjithashtu, policia e Tiranës ka referuar në SPAK dhe ka përceduar në gjendje të lirë deputetët Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmend Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Koresi për veprën penale të kundërshtimit të punojësit të policisë dhe rendit publik. Në njoftimin zyrtar, policia e shtetit thotë që në ambientet e salës së seancave plenare të Kuvendit të Shqipërisë, deputetja Elda Hoti ka hedhur në drejtim të deputetëve një lëndë të lëngshme të paidentifikuar, ndërsa në hyrje të godinës të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, sipas policisë së shtetit, deputetët Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmend Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Koreshi kanë kundërshtuar me dhunë punojësit e policisë të planizuar në shërbim. Pra, sipas policisë së shtetit, 7 deputetë të Partisë Demokratike të opozitës janë proceduar në gjendje të lirë dhe kanë referuar materialet për këto të fundit për veprën penale të kanosjes për deputetën Elda Hoti dhe veprën penale të shkeljes së rregullave mbi lëndët helmuese, ndërsa për 6 deputetë të tjerë për veprën penale kundërshtimi punojësit të policisë së rendit publik dhe janë referuar në prokurorinë e posaçme. Të gjitha materialet janë dërguar ditën e sotme nga Drejtoria Vendore e Policisë së Tiranës. Ok, faleminderit Igli për këto detaje. Na duhet tani të shkojmë me pamje të drejtë për drejta me kreun e grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi. E ndjekim tani deklaratën për mediat. Përshëndetje të gjithëve, jam sot këtu para jush për denoncuar publikisht dhe më pas për t'i kërkuar prokurisë posaçme hetimin e një prej skemave më korruptive të kësaj qeverie, shitblerjes së palishme të energjisë elektrike me një abuzim që vetëm për një vit, sipas ekspertëve kombëtar dhe ndërkombëtar, llogaritet në rreth 180 milion euro. Përgjegjësia kryesore për zbatimin e kësaj skeme korruptive që vjedh buxhetin e shtetit dhe kalon miliona euro në llogarinë e 4 apo 5 kompanive private është ministra e energjisë Belinda Balluku. Në informacionin që grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka vënë gjatë ditës së sotme
në dispozicion prokurorisë së posaçme antikorrupsion, shpjegohen me detaje dhe paraqitet me dokumenta zyrtare e gjithë veprimtaria, veprimet dhe mos veprimet, e shtetasës Belinda Balluku, me funksion zëvëndës kryeministre dhe ministre e energjisë, e cila ka lejuar që energjia elektrike të shitet me humbje jashtë tregut të bursës së energjisë në kundërshtim flagrant me ligjet dhe vendimet në fuqi duke vjedhur hapur qytetarët shqiptar. Me vendosjen në funksion të bursës shqiptare të energjisë vitin e kaluar, kesh kishte detyrimin ligjor të tregtonte në bursë energjinë e pakontraktuar, por kjo nuk ka ndodhur. Raportet e entit të energjisë provojnë se kesh ka shkelur ligjin vitin e kaluar dhe deri në këto moment, pasi nuk e ka nxjerrë energjinë e pakontraktuar në bursë, por e ka blerë shtrenjtë dhe e ka shitur lirë te kompani private seksere të shitblerjes së energjisë elektrike në Republikën e Shqipërisë. Për të folur më konkretisht me disa shifra, po pa hyrë sigurisht në detaje teknike, në mënyrë që skema korruptive të kuptohet sa më qartë. Vitin e kaluar, kesh ka deklaruar se ka blerë jashtë bursës rreth 561.000 megawatt orë me çmim të lartë, më të lartë se sa ai që shitej në bursë. Llogaritjet e ekspertëve zbulojnë se vetëm nga ky transaksion është kapur një dëm për rreth 6 milion euro për buxhetin e shtetit, vetëm për këtë segment të këtij operacioni palishëm që ble jashtë bursës energjinë më shtrenjtë te klientët e vjetër apo të rinj të keshit. Ka dhe një operacion tjetër nga kesh që ka quar mëtej skemën skandaloze të abuzimit me parat publike. Kesh jo vetëm ka bler shtrenjtë jashtë bursës, por edhe ka shitur lirë po jashtë bursës, megjithëse ligji ja ndalon tregtimin jashtë bursës shqiptare të energjisë. Vetëm për vitin 2023, kesh ka shitur jashtë bursës rreth 640.000 megawatt orë energji, duke qënë se ka shitur më lirë se sa çmim mesatar në bursën e energjisë, dëmi llogaritet rreth 10 milion euro. Po cili është roli i shtetasis Belinda Balluku në këta aferë abuzimi prej miliona euro? Ministrja e Energjisë është kryetare asamblesë së përgjithshme të Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare, personi përgjegjës që firmos për çdo shpenzim dhe bilanc kompanisë. Pa miratimin e Belinda Ballukut, skema korruptive e shitblerjes së energjisë jashtë bursës dhe abuzimi me miliona euro do të ishte i pamundur. Ministrja e Energjisë, si kryetare asamblesë së përgjithshme të Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare, nuk ka marrë asnjë mas, edhe pse ligji e detyron, për ndaluar praktikën e palishme të shitblerjes së energjisë jashtë bursës me një dëm të frikshëm, vetëm në një periudhë të studiuar prej nesh, prej gati 16 milion euro dëm për buxhetin e shtetit. Por skema korruptive me shitblerjen e energjisë në mënyrë të palishme jashtë bursës, në përfitim të vetëm pak kompanive private, nuk përfundon këtu. Kjo është vetëm maja e icebergut. Nga verifikimet e bëra nga ekspertë, kombëtar dhe ndërkombëtar, rezulton se kesh ka falsifikuar të dhënat e dorëzuara tek enti rregullator i energjisë për të fshehur tregtin e palishme që ka bërë me energjinë, e cila shitet me çmime të ndryshme për fasha të ndryshme orari. Këto fasha orari energjie të tregtuara jashtë bursës, kesh nuk i ka raportuar ashtu si që ligje detyron, sepse kur të dhënat kryzohen, rezulton se kompania shtetërore energjisë nuk ka mbrojtur interesin publik për të rritur fitimet apo minimizuar humbjet, por ka vepruar në interes të 3 apo 4 kompanive private për të rritur në mënyrë abuzive fitimin e tyre. Belinda Balluku, e cila kontrollon çdo strukturë që ka lidhje me shitblerjen, transmetimin dhe shpërndarjen e energjisë, që nga kesh, OST, OSHE, nuk mund të bëj të paditurën.
Ministri i Energjisë ka firmosur për bilancet e rreme dhe të falsifikuara të keshit. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i kërkon prokurisë së posaçme që menjëherë të kontraktojë ekspert të pavarur të energjisë për të shqyrtuar provat e plota të vëna në dispozicion për nesh dhe ku rezulton që vetëm për një javë fjala vjen në procedurën për blerjen e energjisë, konkretisht në datat e analizuara nga ne 24 deri në 30 qershor, abuzimi shkon 1 milion euro. Në ndrejtimin e Belinda Ballukut, energjia elektrike është trajtuar si një mall për të pasuruar një grusht kompanish private dhe për përvarfëruar njerëzit e zakonshëm. Në informacionin që i kemi dorëzuar prokurisë posaçme, kemi vënë në dispozicion dokumentat që faktojnë se kesh ka bler energjinë elektrike edhe atëherë kur Shqipëria kishte të prica prodhimi disa muaj më parë. Nga këto transakcione abuzive, ekspertët kanë konstatuar apo llogaritur një dëm për rreth 22 milion euro. Këto para mund të ishin kursyer buxhetit të shtetit nëse Ministri i Energjisë do të zbatonte ligjin dhe nuk do të lejonte skem tjetër korruptive të blerjes shtrend të energjisë edhe në kohë mbi prodhimi. Ky është një nga skandalet më të mëdha të tregut të energjisë elektrike në Shqipëri, që shtrihet edhe në manipulimin për humbjet në rrjetin e energjisë. Nga përllogaritjet e ekspertëve rezulton se humbjet faktike janë në nivelin 27.2% për tensionin e ulët dhe 1.3% për tensionin e lartë, duke sjell vetëm për vitin 2023 një vlerë totale humbjesh të barabartë me 124 milion euro. Një dëm i jashtëzakonshëm ky, të cilin e paguajnë çdo ditë shtrenjtë qytetarët shqiptar përmes çmimit lart të energjisë elektrike. Me raportimin e të dhënave të pasakta për të fshehur abuzimin dhe keq menaxhimin në rrjetin e energjisë elektrike, me tregtimin e palishëm jashtë bursës së energjisë elektrike, me mosmarrjen e masave për të parandaluar shkeljen e ligjit dhe këtë skem gjigande korruptive, Belinda Balluku dhe gjithë drejtorët, zinxhiri i drejtorëve të saj kryesor në fushën e energjisë, i kanë sjellë një dëm buxhetit shtetit vetëm për vitin 2023 për mbi 180 milion euro. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkon nga prokuria e posaçme një hetim të shpejt dhe profesional për një shkelje kaq masive të ligjit dhe për një abuzim kaq të madh me paratë shqiptarëve. Vendosja para përgjegjësisë e përgjegjësve kryesor, duke nisur me Ministren e Energjisë, njëkohësisht zëvendës kryeministren Belinda Balluku, konsiderohet edhe një provë për prokurinë e posaçme që në Shqipëri nuk ka personat paprekshëm. Ndëshkimi i autorëve të skemës që u vjedh shqiptarëve vetëm në një vit, vetëm nga disa transaksione të shitblerjes energjisë, 180 milion euro, nuk është një çështje politike. Kjo i përket çdo shqiptari që paguan energjinë elektrike më shtrenjt, sepse kjo qeveri dhe Belinda Balluku i vjedh. Faleminderit. Keni pyetje? Shiko, unë nuk i përgjigjem ushtarëve të bandave. Zakonisht, përzjedh të merrem me bandat. Ushtarët e tyre, siç është ministri i Brendshëm, drejtori i përgjithshëm i policisë shteti, drejtori i policisë së Tiranës, nuk janë në fokusin e punës, në fokusin e punës time. Sot jam për një vjedhje 180 milion euro. Deputetët e opozitës nuk akuzohen që i kanë vjedhur 180 milion euro buxhetit shtetit vetëm në një vit
nga shitblerja e palishme e energjisë dhe prokuria e posaçme është ngritur për këtë, për të luftuar korrupsionin dhe vjedhjet me buxhetin e shtetit. Prokuria e posaçme nuk është ngritur për të sulmuar deputetët e opozitës, të cilët në krye të detyrës tyre, nga fakti që në krye të strukturave ligjzbatuese, Ministri e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, Drejtori Vendore e Tiranës, janë ushtarë të bandave më të rrezikshme në vend, sulmohen nga forcat e ndërhyrjes shpejt në oborrin apo në mjediset e kuvendit të Shqipërisë. Diçka e pandollur kurrë në 34 vite dhe ju siguroj që do të sjell përgjegjësi penale, ligjore, për cilin do që ka urdhëruar futje ndje në ambientet, në mjediset e kuvendit Shqipërisë të forcave speciale të policisë shtetit. Asnjë veprim qesharak i tillë, se lexova që kishin akuzuar Elda Hotin për kanosje, pra policia ishte ndjerë kanosur nga një deputete femër e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Degradimi në këto nivele i ministrisë brendshme i policisë shtetit pa diskutim që është i pritshëm, sepse një polici që nuk lufton dot krimin e organizuar, po i shërben krimit organizuar, do merret pastaj me deputetet femra të opozitës. Faleminderit. Mirë, keni ndjekur zotin Bardhi, drejt për së drejti teksa ka bërë të tjera akuza dhe denoncime nga ana e grupit parlamentar demokrat në adresë të ministres Brinda Balluku lidhur me abuzime dhe vjedhjet në rrjetin e energjisë elektrike. Ndërkohë, vjoj me lajmet, një grup ishte përndjekurish politik që kanë zhvilluar grevën e uris. Ditët e fundit kanë deklaruar sot se do të mbyllin atë. Pra në tyre është gazetari Osman Stafa, i cili e kanë ndjekur grevën në vazhdimësi. Rilidhem dhe njerë me kolegun Osman Stafa këtë herë për të përcjell. Okej, do të mundohemi të ritentojmë të rilidhemi me kolegun Osman Stafa sigurisht për të përcjell protestën. Ai ishte përndjekur politik, një protestë që ndjekur që në nisjet e saj nga kolegu Osman Stafa, sigurisht është vendosur nga ishte përndjekurit politik se do ta mbyllin atë. Osman, dëgjojmë bashkë? Ina në çështë më dëgjon, atëherë jam tek instituti ishte përndjekurve politik këtu në Tiranë ballë Parlamentit të Shqipërisë, ku prej 8 ditësh tashmë 5 ishte vendosur politik janë duke mbajtur grevën e tyre të uris, për shkak se pretendojnë se nuk janë dëmshpërblyer siç duhet, për vetëm kaq kanë edhe kërkesa të tjera që lidhen me themi pensionet e tyre, me vitet e punës që ata kanë punuar e të tjerë. Në fakt unë do i pyes për vazhdimsinë e kësaj greve të uris, Ina, duke qenë se kanë deklaruar se ndoshta të kërkoj ndjesë për ndërprerjen e pamundur sepse nuk kemi edhe figurë, t'ju shohim në fakt atje se çfarë po ndodh. Do të tentojmë të riridhemi sërish bashkë në mënyrë që të mund të shohim edhe se çfarë po ndodh atje ku ti je. Ndërkohë, do të shkojmë tani nga kolegu Osman Stafa drejt për së drejti me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Veliaj, në inaugurimin e disa rrugëve në njësi numër 6 në kryeqytet. Shkojmë me pamje të drejtë për drejta. Përzakonshëm që në këto 10 segmente vjen civilizimi, vjen urbanizimi për gjithë banorët e kombinatit, në fakt një zonë e ndërmjetme mes selitës edhe kombinatit. Donjëherë kur nuk do ta bësh një punë, thuaj gjithmonë i përket një lagje tjetër. Kur do ta bësh një punë, nuk ka rëndësi fare nëse është selit, kombinat apo nëse është ndërmjetme, sepse në fakt puna duhet bërë. Kështu që jam shumë mirënjohës, sidomos për banorët që pata mundësi të takoj dhe për shumë të tjerë që ndoshta janë në punë detyre në këtë orë, që kanë qenë bashkëpunues. Shumë e rëndësishme që të bashkëpunojmë, duke pas parasysh që një pjesë e madhe e ndërtimeve janë bërë pas viteve 90, kjo do thotë që edhe segmentet e tokës, edhe segmentet e pronave nuk kanë qenë të ndara qartësisht, është dashur bashkëpunim. Qose secili shikon vetëm atë të voglën e vet dhe fillon të mat milimetrat e vet, atëherë nuk bëhet asnjë punë. Në momentin që të gjithë bashkëpunojnë, të gjithë japin energji të mirë, të gjithë heqin kangjëllat e tyre, heqin avllitë e tyre për të mirën e përbashkët, për të siguruar që përtej asfalti që duket në sipërfaqe është gjithë toka që është riparuar, është gjithë sistemi ynë i kanalizimeve, gjithë sistemi i ndriçimit dhe në një farë mënyrë mund të themi që vetëm nga kjo punë që është bërë është rritur vlera pronës 25-30%. Ajo që ne shohim shpesh është që sapo mbaron një punë cilësore bashkisë, sapo vjen një urbanizim me themel i lagjes, rritet më njëherë vlera pronës. Kështu që edhe për këta banorë që ndoshta kanë qenë të fundit që janë legalizuar, të fundit që janë urbanizuar, mund të themi që sot janë tamam në kryeqytet. Kryeqyteti gjithashtu përgatitet të fundjavë
për maratonën e Tiranës, u që ftesa për gjithë qytetarët, nëse janë tipat vrapit edhe të sportit, të dalin dhe të nabashkohen. Nëse janë tipat gjumit edhe të fundjavës, ose të rinë në shpit pushojnë që të lirojnë rrugët, ose nëse duhet dalin për fundjavës, të dalin për para orës 7:08, kur ne fillojmë, le themi, mbylljen totale për maratonën, që të sigurohemi që 4.000 tuaj që vinë Tiranë, 4.000 vrapus, atletë dhe familjet e tyre, të kenë vërtet një kohë të jashtëzakonshme në Tiranë, të kalojnë mirë, Tirana të jetë vërtet një kartolinë e bukur dhe e pastër e imazhit të ri të Shqipërisë, kështu që do isha shumë mirënjohës të dyja palëve, dhe atyre që do vinë marrin pjesë maratonës që do jenë vullnetar, sigurisht edhe palës tjetër që duke evituar rrugët në atë moment, në një farë mënyrë na ka dhënë një dorë të jashtëzakonshme për të pasur pastaj gjithë qytetin e dedikuar për maratonën. Një pjesë e maratonës do të jetë brenda në qytet, kështu që rrugët kryesore tashmë po mbushen me sinjalistik dhe po pastrohen nga parkimi i makinave, ndërkohë që pjesa tjetër e maratonës do jenë te liçeni i Tiranës, edhe një mundësi për të parë pak parqet dhe për të siguruar që të dy pjesët, edhe pjesa urbane po dhe pjesa, le themi, e gjelbër të Tiranës, përshkruhet nga itinerari i maratonës. Ju falenderoj gjithëve për bashkëpunimin, edhe mezi pres ju shoh tek maratona. Faleminderit. Ishte zoti Velia nga njësia numër 6 në kryeqytet në inaugurimin e disa rrugëve atje. Ndërkohë rikthehemi edhe një herë lidhjes me kolegun Osman Stafa, lidhur me ish të përndjekurit politik. Osman, jemi sërish të bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, sigurisht për të folur për këtë protestë që duket se është lajmëruar ish të përndjekurit politik se do të ndërpritet ditën e sotme apo jo? Përshëndetje profesorin, në fakt ka 8 ditë që ishte burgosur politik janë duke mbajtur grevën e tyre të urisë përpara institutit të ishte përndjekurve politik që është përbri parlamentit të Shqipërisë. Ditën e sotme ata kanë emëruar se do ta ndërpresin grevën e tyre të urisë, por për arsyet ne do jemi këtu për t'i pyetur ata vet. Atëherë jemi drejt për drejt News 24. Cila është arsyeja që morët vendimin për ndërprerjen e kësaj greve të urisë ju e keni nisur tashmë prej 8 ditësh? Megjithë tamon është dita e 8 sot që jena në grevë urisë, në basi ne pam që në mbështetje nuk kishim asë një kontakt nga ana e qeveritarve, asë një kontakt nga ana e opozitës, asë një kontakt nga ana e shoqërisë civile, asë një kontakt përse përket shoqatave që gëltisin nga i lukë qorë dhe vjelin për pushtetarët. Dhe nuk mund të rezistojmë do të më, e filluam 7 veta, 2 ushtrua në për spitale dhe ikën, edhe i treti, po me gjilpara që është pasuk i Gjergji që ka dal nga greva, nuk mund të rezistojmë do të më, në bështetje skena, qeveria, do më thënë nuk përgjigjet për të drejtat legjitime që në atakojnë, edhe opozita djetë bërë gjitha të rumujnë, nuk kalovi këtejti përshëndeste këta grevistë, kot për kuriozitet që a keni quna, se s'ka një pushtet në dorë, edhe indiferent ka shini diçka e të drejtë dhe të ndershme që ne kërkojmë. Edhe jam shumë indjeshëm dhe jam shumë ashtu, dhe më dhëndjehem keqë, kur nuk ke një vëmëndje, disa njerës që hynë grevë turisë për një drejtë legjitime, bëj që di në këtë vëmënd, më vjen shumë keqë. A ju ka habitur mos reagimi i qeverisë shqiptare? Ne këtu jemi vëndi qudirave. Këtu gjithë përndjekurit politikë, këto janë dy parti motra që si doli një përndjekurit politikë, si dhe motra dhe bërgosërit politikë. Ne edhem tu nga anë të gjithë nga anë ekonomike, nuk edhem për gjithë përndjekurit politikë, këtu që të ngrejmë zërin, se kemi marrë 70.000 lekë për ditë burgu, fatos në anë e 50 tjere me kompani, kënë marrë ka 50.000 lekë për ditë burgu, sidomos edhe kemi qitë floni për të ushtyrë pjellë dhe në rodis. E, sa shë kemi qitë edhe floni për të ushtyrë pjellë dhe në rodis. Jemi të gjithë në gjendje, do të vazhdojmë akoma, do të bëjmë gjërë, se zdo në ndërpresim këtu, po të ashtë për të ashtë në ka keqë se absolutit asë një loj përkaje, asë një loj institucioni, asë një loj edhe më vjekit për ato të burgosur që janë sëmurë, për ato që janë mirë që vizinë përkaje, se ne nëjme ngejemi për gjithë, nuk jemi ngejt për vetën tonë. Për gjithë burgosur për gjithë. Edhe për të leshkimtare, që kërën marë këtë 2-3 kisë, dhe s'kanë marë ma, marë nga 50 vjetës dhe i marë. Për dhejë tonë, edhe dhejë, asë janë gjithë indiferent, këtu jetojnë në Shqipëri, patë zhërnisët, dhe qeveritare dy partive.
Shqipëria është vetëm partizanista dhe qeveritare. Ato janë vetë Katovica, që ka qeveria Ramizelia, që vu Katovica, ata janë bërë sotë miliardere, partizanistët milionerë. Shqipëria vetëm për ato është, nuk është për fukaraj në shkretë. Po, zoti gazetar, faleminderit me ju e apëm, me ju do mbyllim dhe me disa media tjera i falenderojmë në përmjet dhe stuaj, por duhet të them falenderoj dhe ata që na pak minuta që na kanë ardhur, na kanë respektuar në këtë ngujim, por duhet të them qeverisë, Edi Ramës, Erjon Velise, kujdo që ta ndigjoj, që ne vërtet për ndërpresim këtë grevë, po e ndërpresim sepse nuk duam të vdesim tu t'ju bëhet qevi atyre, por ne duam të kemi rezistencë se ne do të vazhdojmë në përkëm në kanë, me format të tjera, dhe Erjon Velia mos kujtoj se pëmbyllim grevën Trokasit Duart, ne po e lem të grevë të kemi frymë, të kemi rezistencë, se sa të marim veten, mas dy ditësh, ne këtu na ka me vezë, me mjellë, me mbeturina baktije do t'i edhim këtu dhe do t'i degenerojmë për këtë godinën që na kanë marrë. Dhe kryetari bashkis Kamzës mos i bëjt qevi që po e mbyllë deri këtu e patën frymën. Ne kemi frymë, ne rezistojmë. Ne në këmë do na kenë me loj loj formash nga pas nesër, nga e në e mbraba. Ne po e lemë sepse po e shikojmë nuk kemi mbështetje. As nga partia aktuale, as nga partit opozitare, dhe duam të mbajmë frymë që të jemi në këmbë, themi se kush jemi, të harrojnë se ne do vdesim. Ju faleminderit medias tuaj dhe ato media që na kanë respektuar. Si është e mundur që asnjë lloj institucioni shtetëror nuk erdhi ore për t'ju dëgjuar tek e fundit për kërkesat tuaja? Nuk na erdhi për arsye se ne na kanë lënë dorën në fundit. Neve nuk ekzistojmë, ato mendojnë, sigur nuk ekzistojmë. Ne me gjithmën kemi vuajtur në përkamet e burgjeve, akoma pa vuajmë, po mos kujtojnë ato, sepse me këte mbyllin e greves që neve po bajmë, neve, unë për vetën time, qeshin në spital, dhe dola nga spitali, mos me i lanë këto shokët vetëm, kështu që për neve dhe e kërkojmë akoma më tepër këte që bëm, do të kërkojmë betejën më tepër do e shumë. Kështu që qatë thamë unë, këto janë klyshët e nëverozës. Akoma ekziston diktatura këtu në vendin tonë. Pse ishin ashtë të rëndësishme kërkesat që ju bët për juve? Pse janë të rëndësishme? Janë të rëndësishme për vetë në arsye se janë legjitume këto kërkesat që kemi. Janë të legjitume, të... Nuk është puna sepse për na jep Edi Rama. Edi Rama nuk ka pse të timqej këto probleme që kemi neve. Në takojnë me ligjë. Pse mos në japin të drejtët tona? Për na neve qohemi në përgreva, e do qohemi akoma, në mënyrat të tjera, se ne përshikojmë edhe ke parlamenti dje që u bë rëmuj, ato nuk jam përfilës si opozitarja, si qeveria, kështu që çfarë të themi neve? Ne jemi shumë të indignuar për këtë që nuk na përfillin, megjithatë ne do vazhdojmë akoma në mënyra të tjera, se unë nuk do vdes. Ne jemi gjallë akoma, e do rrojmë vetëm për inat aty ne kemi për të rrojtur. Çfarë të themi? Kaq po themi. Faleminderit shumë për. Atëre, Ina, këtu mbyllet greva e uris prej 8 ditësh e ishtë burgosurve politik të vendosur për para institutit të ishtë përndjekurve dhe në kra qëndron edhe parlamenti i Shqipëris. Prej 8 ditësh këta persona që shikoni në këtë plan të drejt për drejt qëndrua në këtë qadër të improvizuar për para pra institucionit të ishtë përndjekurve politik duke kërkuar të drejtat e tyre të cilat shprehen se i takojnë nga ligji, i takojnë prej ligjit, dhe për këtë arsye sipas tyre do duhet që institucionet shtetërore, qeveria shqiptare të reagojë dhe të plotësojë këto kërkesa që ata kanë që lidhen jo me çështje pasurie apo të mbushurit llogarisë bankare, por me nevoja jetike që lidhen me mundësimin e sigurimit të kushteve minimale jetësore mujore.
Pra, arsyet, një nga arsyet që këta persona ishtë përndjekur politik u angazhuan në këtë grevurie 8 ditore lidhet me faktin e mos pasjes e ekonomisë së tyre mujore në nivelin për të jetuar në normalitet. E qartë, Osman, faleminderit shumë që ke ndjekur nga afër edhe këtë protestë të ishte burgosëve politik, pavarësisht se mbyllja e saj nuk ishte ajo që në fakt ishte burgosurit politik do të donin, por gjithsesi ata kanë premtuar se do të rikthehen sërish është me protesta ose do të rikërkojnë edhe një herë të gjitha të drejtat e tyre. Faleminderit shumë për të gjitha informacionet e përcjella. Faleminderit juve. Ishim me kolegun Osman Stafa në këtë transmetim të drejt për drejt. Do të bëjmë tani një shkëputje publicitare. Qëndroni me News 24, pas pak do të jeni me kolegen Ola Bruko.